territorin e as nuk kam menduar, jo më pastaj të kem pasur dini, pas kam menduar që Samir Tahiri mund bënte dhe mund bëj përgjimet pa liqme. Për Samir Tahirin mund thuen shumë gjëra, me siguri mund të rreshtohen njerëzit me radhë dhe të rendisin shumë defekte, si për çdo njëri tjetër, po kush mund thotë që është skuf, nuk e një. Dhe duhet t'jesh pak skuf, të paktën që të bësh përgjime. Nuk është skuf, pra. A ju ka shkuar në mendje, zotë kryeministre, se në